Shoh ta njerëz të trash, do me thënë që thua jam smurë dhe thëmë do bërë operacionet. Nejse, si përfundim që nga gjëndra e përshtymës për sëri në shpi dhe sot. Kjo është për të rikujtuar që kur lutemi dhe themi se sa të lumë të duhem të jemi, të lutemi dhe për shëndetin, se harrojmë në njëherë, po s'pas ka më keqë. Dhe tani në gjithë këtë sikletë që kam, erdhi një kuti shumë e bukur. Verë më pritë sa të shërohem. Ja pra, kemi dhe ftesën zyrtare për të eventi që bën Luvë. Me këtë zylykun të dora, uroj të shërohem dhe të jem aty. Zylykun të dora, uroj të shërohem dhe të jem aty.